Atëherë, faleminderit! Meqenëse është edhe për mua hera e parë që flas nga ky Kuvend, i falënderoj të gjithë ata që e mbështetën Lëvizjen Vetëvendosje në zgjedhjet e fundit. Fjalimet e opozitës që u dëgjuan deri tash, mund të them lirisht se janë pothuajse të njëjtat që i kemi dëgjuar ne që s'kemi qenë këtu më herët edhe nga televizioni për pesë vjet me radhë. Pati fjalime edhe ndër opozitarë që, sidomos i fundit i z. Quni, që megjithatë pati një kuptim, sepse pati një qasje konstruktive dhe kërkoi diçka konkrete që jam shumë dakord. Mirëpo, me akuza të kota siç pati më herët, me fjalime të përsëritura që pesë vjet, nuk besoj që është qasje me të cilën duhet të vazhdojë punën ky Kuvend. Për vite të tëra kam qenë vetë opozitar në Komunën e Prishtinës, e në atë Kuvend mbi 90% të pikave të rendit të ditës i kemi votuar. Pra, kemi dëshmuar që nuk kemi qasje bllokuese, siç shpeshherë shihet në Kuvendin e Kosovës. U tha se ministritë e reja nuk paskan buxhet dhe prandaj nuk duhet të votohet ky projektbuxhet, por ju e dini se rishikimi i buxhetit fillon menjëherë dhe ky problem zgjidhet. Pra, jam i bindur që shumica nga ju këtu e dini fare mirë këtë çështje, por megjithatë e problematizoni dhe tentoni që kështu ta mjegulloni opinionin publik. Në Prishtinë, në kryeqytet, pra në buxhetin e fundit që është votuar, drejtoritë e reja që parashihet të formohen nuk janë të parapara në atë buxhet. Pra, të kritikosh, sidomos nga Lidhja Demokratike, për këtë çështje Qeverinë e Republikës së Kosovës, ndërkohë vetë buxhetin që është votuar në kryeqytet nuk parashihet asnjë linjë buxhetore për drejtoritë e reja, është sinqerisht hipokrizi. Përveç tjerash, u përmend edhe unaza e jashtme, e cila po ashtu nuk parashihet në buxhetin e kryeqytetit të votuar këtë vit nga Kuvendi Komunal, të propozuar nga kryetari Rama. Prandaj, këto kritika prapë po them do të ishin të mirëseardhura, mirëpo qasja bllokuese dhe kjo qasje pra që i tjetërson ose e gjykon të njëjtin fenomen me dy standarde, sinqerisht besoj që edhe në zgjedhjet e fundit e keni marrë një rezultat si dënim i kësaj qasjeje. Prandaj, uroj që deri në fund do të reflektojmë të gjithë sa i përket kësaj pike. Faleminderit!